KFOR ka vendosur ushtimin e prezencës në veri të Kosovës pas aksionit të qeverisë për të mbyllur 5 institucione paralele serbe. Mbrëmjen e së premtes janë vendosur automjetet dhe trupa shtesë mbi urën e ibrit për të monitoruar nga afër situatën dhe për të shmangur për shkallëzimin e saj. Policia e Kosovës ndërkohë ka publikuar pamjet e operacionit të realizuar në veri. Pamje nga operacioni policor i realizuar më 30 gusht në veri të Kosovës, bazuar në kërkesën e Ministrisë së Administrimit dhe Pushtetit Lokal për ndërprerjen e aktiviteteve ilegale dhe mbylljen e 5 objekteve të komunave ilegale në veri të Kosovës, thuhet në videon e publikuar nga policia e Kosovës. Por ky vendim i qeverisë Kurti ka zhgënjur edhe Bashkimin Evropian, i cili në një reagim të ashpër deklaron se kjo rrezikon situatën e brishtë të sigurisë në terren. Motej në reagim theksohet se ULEX është vendosur menjëherë për të monitoruar zhvillimin e operacionit, i cili nuk ishte i koordinuar me Bashkimin Evropian dhe partnerët ndërkombëtar. Ura ibrit ka qenë një nga temat kryesore i javëve të fundit në bisedat ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe diplomatëve perëndimor, të cilët kanë thënë se nuk e mbështesin hapjen e saj në këtë moment, duke bërë thirrje që qeveria të mos bëjë veprime të njëanshme dhe të pakoordinuara.